E për të diskutuar rreth mesazheve që dolën nga samiti i djeshëm i Bashkimit Evropian në Bruxelles, veçanërisht asaj që u përcol vendeve të Ballkanit, do të diskutojmë me profesorin universitar nga Kosova, Milazim Krasniqi. Profesor, nëse më dëgjoni, si mund të interpretohet samiti i djeshëm në Bruxelles? Mirëdita, unë besoj që samiti i djeshëm ka qenë shumë i rëndësishëm në disa aspekte. E para është që e ka konfirmuar përfundimisht që i gjithë Evropa, i gjithë perëndimi, është një front i vetëm kundër të ashtuquajtës bord botarumse, dhe në këtë aspekt pranimi statusit kandidatit për Ukrainën edhe për Moldavinë dhe inkurajimi me të djeshëm i Gruzisë është një shenjë direkte e këtij konfrontimi, gjë që pa dyshim është edhe kuroje Bashkimit Evropian, për shkak se ka përballë një arrogancë irracionale të Rusisë. Pra në këtë aspekt, gjëja më e rëndësishme për mendimin tim është pranimi i Ukrainës edhe i Moldavis me statusin e shteteve kandidate. Dërsa, sa i përket Ballkanit, unë nuk i kuptoj shumë mirë këta skeptikët që vjellin vrerë lidhur me Bashkimin Evropian, për shkak se në të vërtet këtë tregon që Bashkimi Evropian e trajton në rajonin tashmë si një rajon që është relativisht stabil, nuk i kërcënohet ndonjë destabilizim permanent, ndoshta bllokimi i vizitës së ministrit Lavrov në Ballkan ka qenë pika e kthesën, në cilën Rusia ka kaluar në defanziv dhe nuk ka më kapacitetet e duhura destabilizuese në rajon, ashtu që Bashkimi Evropian e ka trajtuar me një farë ftohtësie më të madhe, dhe në base e treta që është në këtë mes është që mesazhi është që shtetet e Ballkanit, në këtë rast Serbia dhe Kosova, në rand të parë, po pastaj edhe Maqedonia e Veriut me Bullgarinë, duhet të jenë më aktive dhe më kreative në gjetjen e zgjidhjeve për kontestet e tyre të brendshme ose bilaterale, ashtu që Bashkimi Evropian të mos harxhojë shumë kohë dhe energji duke marrë me këto probleme. Pra në këtë aspekt besoj që edhe zhbllokimi sot në parlamentin bullgar të, si më thonë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, besoj që është një shej që me gjithatë ka qenë një samit i rëndësishëm.